Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, unë jam Ola Bruko, ky është emisioni pika.mbi. Në studio sot jam me zotin Artur Zheji nga 360 grad.al dhe me zotin Luciano Boçi, deputet I Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët të dyve në studio. Në fakt, në arenën politike ka lëvizje të reja, Ilir Meta ka zbritur shkallët e presidencës dhe është vendosur në krye të partisë së tij që e quajti Partia e Liris. Lufta e tij ka nisur e ashpër, energjike, madje ai sot foli për revolucion kundër korrupsionit që do të cilte triumfin e Liris. Ky synimi, ai premtoi se gjatë kësaj vere nuk do të ketë pushim dhe se Partia e Liris do të marrë majorancën. Nga ana tjetër edhe Sali Berisha vion luftën politike në stilin e tij. Edi Rama tashmë ka dy politikanë të vjetër përballë, politikanë të vjetër dhe me përvojë politike, njërin prej të cilëve ai e ka shpallur armik. A është kjo një opozitë që po formatohet? A do tjetë më e fort lufta politike dhe oponenca ndaj qeveris? Sot qarkulloj lajmi se Ilir Meta figuron në dosjet e sigurimit të shtetit, një lajmi publikuar nga autoriteti I dosjeve, për cilin pati një reagim nga kryetarja e parlamentit zonja Nikola dhe një kundër reagim tashpër nga zoti Meta. Vetëm pak momente më parë autoritetin e dosjeve, ai e cilësoi se autoriteti I manipulimit dhe kriminalizimit të dosjeve. Dhe me këtë do doja ta nisja për të marrë një koment nga dy të ftuarit e emisionit të sotëm, zoti Zheji. Në fakt, duhet gjithmonë një farë kohë që të procesosh një lajm. Unë mendoj që kemi të bëjmë me një shqetësim politik. Se duket Ilir Meta ka filluar për 24 orë apo për 48 orë të shqetësoj. Është pak absurde kjo e komisionit të dosjeve, sepse ky komision është ka patur kulminacionin vetëm në 97. Pra, me një llogarit thjesht janë 25 vjet më pas, gjatë të cilës Meta ka qenë kryeministër, kryetari I parlamentit, presidenti I Republikës. Pra kur bëhet zbardhja dhe çekimi I gjithë dokumentacionit për katës, për këto figura kaq të larta institucionale, sigurisht që autoriteti I dosjeve është konsultuar në formë ose në tjetër. Pra, nuk mund të jetë harruar në një cep apo nuk mund të jetë okultuar dhe rrësuar një informacion I kësaj natyre. Fakti që ky informacion del tani, fabrikohet tani, bëhet publik tani për opinionin publik, pra se do është kë funksionon si një baltosin mas 25 vjetësh të formatimit të një komisionin, duke që tregon një loj shqetsimi, tregon një loj ankthi për mënyrën se si Ilir Meta ditë bëj politik, dhe praktikisht në qo se procedurat do ndjekin rrjedhën teknike, pikë synimi do jetë që t'i pengojnë në Metës kandidimin e ti. Pra, është një makineri e tërë institucionale parlamentare që ka numra dhe kartonat në parlament, që mundet, po themi, në basë këti informacioni të ndëpres, po themi, garën e kandidimit I Ilir Metës si tani. Po është, me të vërtet është dhe diçka, me droni, jashtë çdo rregulli loje politike, sepse nuk mund të zbulohet, nuk është një gjë për shumë, nuk ka një dokument nga një arkiv sekret. Nuk ka ardhur, nuk ka dalë një dokument nga një... Dakor, po deri dje ishte presidenti I Republikës, sa pengonte ky fakt autoritetin e dosjeve për ta bërë publik të lajmin? Nuk ka qenë gjithmonë presidenti I Republikës. Ka qenë opozitar, ose roli që mbas në vitin 2005 ka qenë opozitar, deri në vitin të caktuar ka pas periudhë gjatë opozitarizmit. Dhe njëkohësisht gjithmonë përpara se sa të emërohej si detyrë, ka një komisioni dosjeve shprehet. Pra është ajo që quhet, është bëhet një verifikim I pasërtisë së figurës. Kur bëhet verifikimi I pasërtisë së figurës, kuptohet që në pyetësorët e caktuar është edhe komisioni për katës. Pra do të thonë e kaluara, nëse ke qenë pjesë e këtij saj strukture, ke bërë pjesë të këtij ose natë. Fakti është që 25 vjet karrierë, po themi në plan të parë, që ka bërë Ilir Meta, kjo nuk e dalë, deri tani. Dhe kjo vetëm fakti se kur del, konteksti se kur del, e bën një vërë një pikpyetje shumë të madhe dhe të bën të mendosh dhe të dyshosh në mënyrë të arsyeshme se ka një mekanizëm jo ligjor, por një mekanizëm
po themi, të qëllimshëm për të penguar karrierën e lirëmetës. Ju e besoni këtë, zoti Boçi? Cili është komenti?